Hajde. Hajde, ik ne daš. Pa, to je bravo. Unuk Nađa. Tekst dhe gjithçka. Naron tok. Po Jule. A më se kemi qefin tonë. Sa po ngrihem në mëngjes, me sy i kërkoj. A jam të verda, por si djeli, o sa shumë gëzoj. Po ata jo është pjesë e ekipit, edhe unë jam pjesë e ekipit, ty e pjesë e ekipit. Edhe me ta... Shumë mirë e botë. Jo, po s'ka lidhje mirë e botë, nuk botë ajo për kolegën. Asë mu zbotë për kolegën, se isha në performantë. Pa u pe ke ki dino, mo. Me një bësë të fëmija. Shkallin shumë dhejë, me sa njështë. A pe qa grobës? Edhe ju dyja vajza kishi shumë mirë. Bravo, edhe ju dyja shumë bukur. Yes, edhe ju kishte kitë shumë bukur, pa, vërtet. Ne lam dhe kshu, edhe atmosfera ishte shumë mirë. Ne lam zemje. Vinë banorët Nisa Vazi, si jo, vinë banorët në Rapika, Vazi t'ja fillojnë, merë një banakin në dorë, debatet shpejt kalojnë. Merë një banakin, do një banakin, plot potasium lëra u shyse gati për në rrin. Me një banakin, do një banakin. Se di pra, se di. Nuk e di. Nuk e di. Sri, do të i zemra ime që më bën këngë, ha? Ma ke boj këngë zemra ime. Pjesën time. Ishte për banakin. Jo për i natë, personale. Gati jam. Hajde. Jej vogën më të tegla, nuk flitet me ty. Ati unë kap një banane dhe shikoj në sy. Zjohet Juli në mëngjes, në mëngjes, me sy i kërkoj. Janë të verdha, por si djeli, o sa shumë gëzoj. Sa po të kam në mëngjes, maro e gla, sa ka momentin e sa. Janë të verdha, por si djeli, o sa shumë gëzoj. Ata që janë artista, ku dikush interpreton flasin me njëri tjetër, ata që kuptojnë artin. Janë artisti vërtet, ata që kuptojnë artin. Banë të tjerë, në fakt, emrin ato. E kësë egoiste? Jo, vazhdo me ndo. Po, ne nuk kemi në nëvojim për aqë për mëndi, po të lejmë të kesh momentin të në. Imagino sa erën dështë të mundi një fëmi. Po kur unë të këtë banane, jam në i rizë e ti. Vërdo. Gjohet Juli në mëngjes, janë të përja për si djeli. Po unë shkojnë ma një banane, të janë të rejtoj në kokë. Imagino sa erën dështë të mundi një fëmi. Po unë kur ha këtë banane, jam në i rizë e ti. Nuk me ignoron, do të ua më dë gjozëri. Mjafton të dhe një banan dhe fitoj argumentin. Ma një banakin dhe më vim fuqit. E ka prajnin dhe debatin. Fitoj një brader. Ma një banakin.